Golden Eagle Ylli u konfirmua si skuadra absolute e Ligës Unike Shqipëri-Kosovë në basketbol për meshkuj. Ajo triumfoi mbrëmjen e së dielës në Pallatin e Sportit Qazim Dervishi në Superkupën Barkombëtare, që luajti përballë Prishtinës duke mundur me rezultatin 76-67. Një ndeshje të cilën Ylli ka vënë në kontroll që në periodën e parë, duke fituar 17-16, më pas të dytën 23-14 dhe në pushim është në avantazhin e 10 pikëve diferencë 40-30. Për te përpjekjeve të Prishtinës, Ylli administron mirë situatën, 15-18 perioada e tretë dhe në total 55-48. 21-19 për Golden Eagle e fundit dhe 76-67 legjitimon festën për skuadrën nga Suhareka së bashku me grupimin e tifozve Gjebrail. Medaljet argjenta dhe të arta ju dorëzuan skuadrave respektive, ndërsa lojtari më i mirë i Superkupës ishte Tmusiç. Ceremonia u mbyll me dorëzimin e kupës për kapitenin e Golden Eagle Ylli, Gëzim Morina. Jemi shumë knaqën, është një prej trofeve cilë të kemi dëshiru. Është një gjë historike, Superkupa e parë në Barkombëtare dhe ky trofej ka një rëndësi shumë veçantë për neve. Jemi shumë gëzuar si klub. Pa tjetër, mendoj që kjo është dashur të bëhet shumë a herët. Shpeson që të avmë në kjo ligë të të gjerohet, ka shumë vise shqiptare në Macedoni, në Malzi. Shpesoj që edhe nga ndej do të më thonë do të kemi ekipe edhe kjo ligë do të bëhet vërtet liga në Barkombëtare shqiptare. Këtë bashkim që i bëri basketbolli Shqipërisë dhe Kosovës se shojnë me nota pozitive, presidenti Federatës Avni Ponari dhe kryetari Ligës Unike Ilir Trebicka. Për ne Liga Unike është një, basketbolli pavarësisht është janë dy ekipet Kosovës apo dy ekipet Shqipërisë, unë do thoja që gara ka qenë e shkëlqyr, Liga ka rritë qëllimin, ne bëmë atë që duhet bërë, kryojmë një Ligë Unike, një ligë që urojmë tjetë shumë afat gjatë dhe urojmë që t'japi basketbol dhe garat shkëlqyrën të gjithë trevat shqiptare. Unë mendoj se ky është një hap i rëndësishëm për ne si kom që të luajmë në të dyja fushat, në fushën shqiptare të Shqipërisë, në fushën shqiptare të Kosovës. Shumë e rëndësishme për basketbolin shqiptar, për sportin shqiptar në përgjithësi. Aktiviteti u mbyll me mesazhin që ekipet e të dy vendeve të hedhin syt nga sportistët shqiptarë, jo të tembushen me vlerje të basketbollistëve të huaj. Personalisht nuk jam i idesë që të luaj me kaq lojtarë të huaj. Dhe këtë e shpreh në atë klubin modest që unë drejtoj, duke kërkuar që ne të prodhojmë lojtarë shqiptarë. Në këtë mënyrë që ka momente kur kemi 5 lojtarë të huaj nga një krah, 3 lojtarë të huaj në krahun tjetër, çfarë përfiton basketbolli shqiptar? Vllaznia ka bërë hapa shumë përpara, por është ajo që tham, synon të marri lojtarët tuaj. Unë me këtë për fat keq nuk jam dakord. Mendoj që duhet prodhoj dhe Vllaznia është një nga klubet që historikisht ka prodhuar më shumë lojtarë se gjithë klubet e tjera në Shqipëri. E të shohësh sot që merr 5 lojtarë ose 4 ose 6, nuk e di tani eksakt, mua më vjen keq, me të drejtën.